نكتي بيو بشتو صابت كان يوف بابن تم شريكو شريكو بيو الله أعلم كان بان سري كان نات متى أرشتون كوسوف كان نات متى هنا يكون بيت بابن تم رحمتي باش بيرتي per balkonin që tu, per venet tunat, kur jom konë në siriri që me ta, i thash, që po thuti për nesër ju për sëtë? Që thuti për advent tonën, për venin tonë, për Kosovën, për Shqipnien, për Macedonien, ere për këtë balkonin me shkaka. Që thaj ke, salemeti i joni, në advent, me i rutë me zhepen. Me vazhdu punën e mezhepet, mos me lanë mezhepet, se vallahi me ba me lanë mezhepet, prishen njerëz, e Zotin arrujt, e hupen dhe njën ahretën, e ka Zotin mi vetë atërë që ki një bërë.